sem já que sai tida, por causa que o drejt ose është për gjithë ose për asnjërin. Të drejtat janë universale. Sot nuk kemi ne studentët që po e bllokojmë universitetin. Ne duam ta banojmë atë. Universitetin për studentët po e bllokojnë disa politika arsimore të padrejta. Dhe ne kërkojmë tërheqjen dhe anullimin e tyre të menjëhershëm. Kemi një kërkesë qendrore të ulen tarifat e studimit. Ne kemi tre kërkesa urgjente që lidhen me një vendim të Këshillit të Ministrave me datë 15 tetor 2014. Kërkesa parë, heqja e mesatarës 6 si kusht për të vazhduar studimet e ciklit të dytë master. Pasi ky kusht vjen befasisht për studentët, ka fuqi prapa vepruese dhe na pamundson vazhdimin e studimeve të ciklit të dytë. Për këtë kriter, studentët nuk janë informuar fare në fillim apo gjatë studimeve të tyre. Gjithashtu, vendimi i Këshillit të Ministrave është diskriminues për faktin se është vendosur vetëm për universitetet shtetërore, edhe pse qeveria shtet gjatë gjithë kohës në emër të konkurrencës së lirë brenda sistemit të arsimit të lartë. Kërkesa e dytë, heqja e kushtit të pagesës së 30% të tarifës së studimit që në fillim vitit akademik. Për studentët në shepa mundur që brenda pak ditëve nga dalja e befasishme e FKM-s të gjejë shumën e kërkuar. Për ne, edhe kjo pikë është ekonomikisht diskriminuese dhe përjashtuese. Kërkesa e tretë është heqja e tarifës për provinat e mbartura. Një tarifim për çdo lëndë sipas krediteve me një rritje prej 200% kur kjo lëndë jepet si e mbartur dhe me një efekt prapaveprues e bën të rregull diskriminues gjithashtu. Ky kriter e bën të pamundur për studentët që të kenë një mundësi të dytë për përmirësimin e rezultateve të tyre. Me politika të tilla arsimore diskriminuese të befasishme jashtë çdo procedure normale ligjore dhe pas një lloj informimi në kohë, po e përjashtojnë studentin nga universiteti. Këtë po e bëjnë aktor që vijnë nga jashtë universitetit, duke rritur kostot e studimit dhe duke vendosur barikad burokracie jashtë ligjore, ku na përjashtojnë nga e drejta e vazhdimit të studimeve. Në këto kushte, studentët më shumë se kur duhet kërkojnë ulje të tarifave të studimit drejt zeros, rritje të investimeve në infrastrukturën e universiteteve dhe respektimin e dignitetit të tyre nga aparati burokratik shtetëror dhe universitar. Universiteti është hyni sa të universitetit.